Horoskopi ditor e hënë, 6 shtator 2021. Dashi, do të ndiheni të lumtur sot ju të dashuruarit dhe emocione do të jenë shumë të forta. Ai që keni në krah do t'ju adhuroj pafund dhe do të mundohet t'u plotësoj të gjitha dëshirat. Beqarët ka rrezik të flirtojnë me disa persona jo serioz, me të cilët nuk do të kenë asnjë të ardhme. Për financa do të jetë një ditë e shkëlqyer. Gjendja do të përmirësohet shumë shpejt nga sa keni menduar. Demi, jeta juaj në çift do të jetë e shkëlqyer gjatë gjithë kësaj dite. Do të merreni vesh për çdo gjë me partnerin dhe emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do të argëtohen pafund me disa persona që i kanë njohur së fundmi dhe mund të jenë gati të hedhin çdo hap me ta. Në planin financiar, asgjë nuk ka për të qenë lehtë, kështu që merrni masa sa më shpejt. Binjakët, mos u tregoni shumë autoritar sot ju të dashuruarit sepse partneri mund të ndihet keq. Mundohuni sa të mundeni të ruani një klimë sa më të ngrohtë. Beqarët mund të kenë veç se mundësi për aventura kalimtare, asgjë më shumë se sa kaq. Në planin financiar do të dini të bëni mirë llogaritë dhe gjendja do të mbetet teje të qëndrueshme. Do të shpenzoni pa frikë. Gaforia, do të jeni shumë bujare me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe marrëdhënia në çift do të jetë më e ngrohtë. Do të dini dhe të hapni rrugë e të falni. Beqarët duhet të shprehin më tepër ndjenjat e tyre, akoma më tepër nëse duan që lidhja të eci si duhet. Për financa do të jetë një ditë e qëndrueshme dhe as pak problematike. Bëjeni mirë llogarit nëse nuk doni probleme. Luani, shumë mos marveshje do të lindin sot ndërmjet jush dhe personit që keni në krah. Mardhënja në çift do të përmirësohet shpejt dhe më tepër nga sa keni menduar. Beqarët duhet të jenë më të duruar në mënyrë që të gjejnë princin e tyre të kaltër. Gjendja e financave do të vi dal nga dal duke u stabilizuar, kështu që nuk duhet të kërkoni ndryshime të mëdha me njëherë. Virgjëresha, duhet të kaloni më tepër kohë me partnerin tuaj gjatë kësaj dite nëse nuk doni që marrëdhënia në çift të ftohet më tepër. Gjithçka mund të ndodhë nëse tregoheni të largët. Beqarët do të jenë të vendosur të marrin në dorë fatin e jetës së tyre. Më në fund ata do të njohin dashurinë e madhe dhe të qëndrueshme. Gjendja e financave do të vi duke u përmirësuar dal nga dal. Peshorja, dita animuar do të jetë gjatë gjithkohës kërësotmja për ata që janë në një lidhje. Do të ndiheni mirë në krahët e partnerit dhe kënaqësit do të jenë të papërshkrueshme. Veqarët do të jenë të turpshëm dhe nuk do të përfitojnë as pak nga ftesat që do t'ju bëhen. Gjendja e financave do të jetë e turbullt dhe asgjë nuk ka për t'u ecur ashtu siç e kishit dëshiruar. Kujdes me çdo shpenzim. Akrepi, ditë harmonike do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të merreni vesh për çdo gjë dhe do të toleroni her pas here. Beqarët gjatë gjithkohës do të jenë të përhumbur dhe nuk do të dinë çfarë hapash të hedhin. Ka mundësi që të humbasin disa mundësi të mira. Financat nuk do të jenë as pak të mira, kështu që mundohuni të shpenzoni sa më pak të mundeni. Shqetari, asgjë nuk ka për të ecur si duhet sot në jetën tuaj në çift. Debatet me partnerin do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do të jenë të paqëndrueshëm dhe do të humbasin disa mundësi të shkëlqyera. Do të pendohen shpejt, por ka për të qenë shumë vonë. Buxhetin do të dini si ta menaxhoni dhe gjërat kanë për t'ju ecur mirë. Disa familjarë gjithashtu do t'ju mbështesin pafund. Bricjapi, do të keni mosmarrveshje të forta sot ju të dashuruarit dhe do të ndiheni keq në pjesën më të madhe të ditës. Nuk do të arrini dot as të reflektoni dhe të kuptoni gabimet e bëra. Beqarët nuk duhet të joshin çdo person që do t'u dalë përpara, sepse mund të lëndojnë te masë veten e tyre. Sektori financave do të jetë i qetë, do t'i kryeni të gjitha shpenzimet e menduara dhe do të jeni mjaft të qetë. Ujori, jeta juaj në çift do të jetë teje të qëndrueshme gjatë gjithë kësaj dite. Do i respektoni çdo mendim të partnerit dhe emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do të përballen me surpriza të njëpasnjëshme dhe zemra do t'ju mbushet plot gëzim. Gjendja e ardhurave do të varet nga mënyra se si ju do të silleni. Po u tregua të pamatur do të keni edhe probleme serioze.
peshqit. Të dashuruarit do të kenë një ditë të zakonshme dhe pa ndonjë emocion të veçantë. Merrini gjërat si t'ju vinë në çdo moment. Beqarët do të realizojnë takime mbreslënëse sot dhe gjithçka do të jetë ndryshe nga ditët e tjera. Disave do të plotësohen edhe ëndrat. Buxheti nuk do të jetë as pak I mirë. Do të kërkoni sa më parë ndihmë nga specialistët sepse përndryshe do të mbeteni vetëm.